është shtyrë sërish ditën e sot me seansa për ish komandon grek eftimiu se eftimiu i akuzuar për vrasje në Devi Kasmit. Identifikimi autorit të vrasje si dhe pjestarve të tjerë është bërë nga kamerat e siguris ku duket një furgon i bardh me të cilin ata afrohen pak momente për para se të vritej Kasmi dhe më pas largohen me të njëjtin mjetë. Shtyjet zërish se anza për ish komando në grek Eftimio, Eftimio si akuzuar për vrasin e tivi kasmit në gjarri e ndodhur me 29 janartë të vitit 2018, se anza u shty për shkak të mungesës o prokurorit. Kazmi u vra me 29 janar për mbanesës së tij në rrugën Kongresi i Manastirit në kryeqytet. Për këtë ngjarje janë vënë akuz, në akuzë në kuadër të grupit të strukturuar kriminal ish specialisti grek Eftimios Eftimio, si ekzekutor i Kazmit, Aurel Hoxhallari, Altin Hoxhallari, Elton Habilaj, Marvin Dinellari, Elton Hoxhallari dhe Mario Meshini. Identifikimi i autorit të vrasjes së të tjerë u bë nga kamerat e sigurisë ku duket një furgon i bardhë me të cilën ato afrohen pak momente para se të vritej Kazmi pas largohen me dhe njëtën mjetë. Motivi këti krimin bete të ndri pas bardhu nga policia, ndërsa dyshojt se pas përplasjes me zëgupeve kriminale, policia ka ende të pa identifikuar se kush ka paguar për ekzekutimin e kasmit duke kontraktuar ish komando në grekë.